Juria e ftohtë e Stokholmit pas shkundjeve nga skandali seksuali një vit më parë, arsye kjo që çoi deri në mosndarje të çmimit, u kujtua që si vjet tash vendoste vëmendje në opinion me shpërblimin me austriakut Peter Handke, i cili për shumë vite ishte shoqërues fizik dhe moral i kasapit të Ballkanit, presidentit serbo-jugoslav Slobodan Milošević. Siç është shëruar përmes deklaratës zyrtare të kësaj akademie, Handkes i jepet ky çmim për veprën ndikuese e cila me zgjuarsi gjuhësore ka hulumtuar periferinë dhe specifikat e përvojës njerëzore. Përzgjedhja e shkrimtarit austriak nga akademia për ata që mbeten të habitur dhe të shtangur ishte një skandal i madh, jo shumë për Handke si shkrimtar, por se ky i fundit është futur në memorien kolektive si zëri intelektual që në vazhdimsi qëndroi në mbrojtje të Miloševićit dhe regjimit të tij. Në vazhdimsi Handke akuzoi perëndimin se po e sulmonte serbinë e pafuqishme, mohoi genocidin në Srebrenicë edhe pasi u vërtetua në tribunalin e Hagës, ndërsa zgjodhi të qëndronte në anën e Serbisë edhe në kohën e luftës në Kosovë në vitet 98-99. Ai shkroi libra e ese dhe bëri me qindra deklarata e akte verbërisht pro-serbe, duke muhuar krimet e luftës që Serbia bëri në vimësi. Për këto qëndrime Handke është kritikuar dhe akuzuar kudo, përfshirë Gjermaninë, ku përkraja e tij për Miloševićin është barazuar si përkraje për nazizmin e Hitlerit. Edhe me gjithë faktet që konfirmojnë përmasën e tmerrshme të krimeve të Miloševićit dhe regjimit të tij, Handke jo vetëm që kurrë nuk u pendua, por vazhdoi dhe vazhdon të lëvdëroi nacionalizmin serb. Konsekuent në mbështetjen e tij për kasapin e Ballkanit, Handke e vizitoi atë në burgun Hagës. Ishte viti 2006 kur Slobodan Milošević ndroi jetë dhe në funeralin e tij, laureati i sotëm i Nobelit për letërsi, i mallëngjyer u shpreh: "Tako zvani svet, zna sve." Bota e ashtu quajtura bot, di gjithçka mbi Jugosllavinë dhe Serbinë. Bota e ashtu quajtura bot, di gjithçka për Slobodan Miloševićin. E ashtu quajtura bot, di gjithçka mbi të vërtetën. Unë nuk e di të vërtetën, por unë shoh, dëgjoj, ndjej, më kujtohet. Andaj jam sot këtu, afër Jugosllavisë, afër Serbisë, afër Slobodan Miloševićit. Ideja e Kosovës për mua nuk është një ide politike, ajo është ideja e shpirtit, do të shprehej ai gjatë një vizite në Rauvec në vitin 2009. Edhe pas kontestimit për çmimin Nobel, Handke provokoi sërisht: "Jam shumë i befasuar dhe shumë i lodhur. Do të flasim nesër më gjatë. Dua të përshëndes të gjithë njerëzit në Beograd dhe Serbi. E ndjej gëzimin tuaj për njohjen e madhe që mora. Faleminderit për atë dhe në emrin tim, sonte do të pim raki dhe verë të bardhë." Pavarësisht të gjithës, kritika shpesh e ka cilësuar si një nga shkrimtarët më të mirë bashkohor në Europë. Për shkak të marrëdhënies me Serbinë, austriakut shkrimtar i janë kontestuar mjaft çmime letrare. Çmimi Heinrich Heine, i cili i ishte ndarë në vitin 2006, ishte tërhequr pas reagimeve të politikanëve dhe medjave. Opinioni në Norvegji u ngjall për shkak të ndarjes së çmimit Ibsen për Handken, ndërkaq disa e patën krahasuar me Goebbelsin. Por Handke, që nga rinia ka nxitur kontestime, kur ishte 24 vjeç në xhiron letrar të Universitetit të Princetonit, pati kritikuar ashpër letërsinë gjermane për shkak të impotencës deskriptive. Në vitin 1973 pati marrë çmimin e Bihnerit, i cili krahas çmimit të Goethes është çmimi më prestigjioz në Gjermani. Por 70 veprat e tij në prozë dhe 20 në dramë ranë në planin e dytë pas fazës së mbështetjes për Serbinë. Para kësaj, publiku në Ballkan arriti të ngulisë veprat e tij si rënja e madhe, pasdite e shkrimtarit, tmerris brastisë, dje në rrugë e të tjerë. Për veprën e fundit, autori udhëtoi nëpër Europë dhe ish Jugosllavi me autobuz, aeroplan, por edhe me këmbë. Mi mbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show, mi mbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit tonë. Prej 5 ditësh, Peter Handke është praktikisht shkrimtari më i famshëm përsa i përket hapësirës shqiptare. Dhe paradoksi që është shkrimtari më i famshëm pa i lexuar asnjë libër. Ishte pikërisht çmimi Nobel i cili i dha këtë famë në këtë hapësirë Peter Handke, njeriu i cili në fakt njihet si shkrimtari që mbështeti kasapin e Ballkanit Slobodan Milošević. Po ç'është ky dualitet midis jetës aktive të një shkrimtari përsa i përket pjesës së tij, qoftë edhe bindjeve politike nga njëra anë, dhe asaj çfarë është vepra e tij. Komiteti i Nobelit u shpreh që ne vlerësuam veprën, nuk gjykojmë aktivitetin e tij politik. Po a duhet të jetë kështu?
Në fakt nuk është era e parë që shkrimtarët gjenden përballë këtij dualiteti. Një rast që më vjen në mendje që është nga më të famshmi në botë është pikërisht ai i poetit, një prej poetëve më të mëdhenj amerikan, Ezra Pound, i cili në fakt ishte një simpatizant dhe një mbështetës i flakt i nazi i fashizmit dhe i Duces. Madje edhe në kohën kur Ducia u rrëzua nga pushteti dhe krijoi Republikën e Salos, ai shkoi mbrapa pikërisht në Salo. Ezra Pound u burgos nga forcat aleate anglo-amerikane, u lirua diku nga vitet 50 dhe jetoi në pjesën e mbetur të jetës në Itali. U desh, le të themi, shumë kohë që Ezra Pound ta rimerte vendin e tij si poet i madh dhe t'i bëj një lloj amnistimi, pasi kishte ishte dënuar për pjesën e tij politike, t'i bëj një lloj amnistimi për pikërisht për mbështetjen që dha ndaj fashizmit. Sot nuk ndodh kështu. Me sa duket, kohët kanë ndryshuar, por a duhet të ndajmë jetën e shkrimtarit nga jeta e ti publike? Kjo është ajo për cilën do të flasim sonde me të ftuarit tanë. Por për para kësaj, thash që në Shqipëri u shkaktua, në Shqipëri dhe në të gjithë hapsirën shqiptare, u shkaktua një furtunë e jashtëzakonshme në lidhje me çmimin Nobel të Peter Handke. Nga ana tjetër, kanë qenë edhe mjaft zëra autoritar, shkrimtar, intelektual, botëror, të cilët kanë dalë kundër këtij çmimi të dhënë nga Nobel. Ndjekim këtë material dhe kthehemi me një bisedë. Një zgjidhje shqetësuese, kështu e kanë cilësuar vetë shkrimtarët vlerësimin e Peter Handkes me çmimin Nobel për letërsinë. Salman Rushdie, Hari Konzuru dhe Slavoj Zizek thonë se laureati Nobelit 2019 kombinon presinë e madhe me një verbëri shokuese etike. Në vitin 1999, Salman Rushdie e vlerësoi Handken si fituesin e vendit të dytë në kompeticionin hajvani ndërkombëtar i vitit në The Guardian, përsëri në apologjive të tij të mbushura me pasion për regjimin genocidial të Slobodan Miloševićit. Shkrimtari austriak origjina slovene, të cilit e kishte mbushur me një nacionalizëm të hedhshëm gjatë luftës në Ballkan, kishte mohuar genocidin në Srebrenicë. Ai kishte sugjeruar publikisht që muslimanët e Sarajevës kishin masakruar veten dhe kishin fajsuar më pas serbët në këtë ngjarje të tmerrshme. Pas Nobelit të Sajentes, Rushdie thotë se nuk ka asgjë për të shtuar sot, por i qëndron asaj që ka thënë më herët. Për autorin Hari Kunzdru, Handke është një zgjedhje shqetësuese. Ne, thotë ai, kemi nevojë për intelektual që mbrojnë të drejtat e njerëzit përballë indiferencës dhe cinizmit të liderëve tan politik. Dhe Handke nuk është i tillë. Slavoj Zizek, filozof sloven, thotë se është e papranueshme që një apologjist i krimeve të luftës të marrë çmimin. Disa artistë kanë shitur shpirtin për ideologji, disa për urrëtie e disa për para dhe pushtet. Por ai që më ka fyer më shumë ka qenë Handke me naivitetin e tij për regjimin e Miloševićit, thotë autori sloven Miha Mazini. Ndërsa novelistja Jennifer Egan, presidente organizatës PEN America, thotë se ka mbetur pa fjalë nga vlerësimi për një shkrimtar që ka përdorur zërin e tij publik për të shtrëmbëruar të vërtetën historike dhe për të mbrojtur autor genocidi, një shkrimtar që ka vënë në diskutim krimet e luftës, nuk meriton të vlerësohet për genialitetin e tij lingvistik, thot ajo. Sidoqoftë, kishte edhe nga ata që u kënaqën me fitoren e Handkes. Mediat serbe nxituan ta ngrinin në piedestal, duke quajtur një mik të mirë, ndërsa presidenti austriak e quajti zërin e Handkes unik dhe të pangatërrueshëm. Mirë, jemi në studio me Petri Dymeri, drejtore ekzekutiv Shtëpia Botuese Dituria. Mi mbrojmë mirë se erdhët, zotë Dymeri, sonde në Top Show. Mirela Kumbaro, përkthyese ish ministre kulturës, është me ne. Mi mbrojmë mirë se erdhët, zotja Kumbaro, në Top Show. Është bujar Udhri, botues i Onufrit dhe i të madhit Ismail Kadare. Mi mbrojmë mirë se erdhët, sonde në Top Show, zotë Udhri. Jonila Godole, pedagoge dhe njohse e mirë letërsisë gjermanisht folse. Mi mbrojmë mirë se erdhët në studio, Jonila. Është me ne gjithashtu Hector Ruci, pedagog në Universitetin e New Yorkut. Mirëmbrëmje se erdhe zoti Ruci në Top Show. Luci Mehmeti, pedagog në Albanian University, është gjithashtu me ne. Mirëmbrëmje se erdhe Mehmeti. Teuta Vodo, sekretare për marrëdhënie ndërkombëtare në Partinë Socialiste, është me ne. Mirëmbrëmje se erdhe Teuta, sonde në Top Show. Gjithashtu në lidhje Skype nga Parisi kam edhe Ulpiana Lama, diplomate, zëvendës ambasadore e Republikës së Kosovës në Paris. Mirëmbrëmje Ulpiana, mirë se erdhe në Top Show nëpërmjet kësaj teknologjie, ta themi, nëpërmjet Skype-it.
Mirëmbrëma Alba, nuk ju shoh, por ju dëgjoj mirë. Ne të shohim dhe shikojmë që je goxha mirë, kështu që kjo është e rëndësishme. Megjithatë, duke qenë në Paris dhe duke qenë që Hendke është një le të themi një naturalizuar parizien në Mosgaboj. Tani jeton në Francë praktikisht. Cila ka qenë jona në lidhje me Hendke në Francë? Një nga titujt që do doja ta citoja ishte pikërisht ai kur Nobeli kalon nga skandali, bëhet fjalë pra për 2018-ën, kalon tek një zgjedhje polemike, siç është kjo për Handken. Natyrisht që edhe këtu media, po ashtu edhe mendimtar, filozof, njerëz cilët e kanë përkrahur, e kanë mbështetur çështjen e Kosovës, çështjen e Bosnjës, për shkak të një universaliteti që ajo ka, dhe jo për shkak të dashamirësisë per se ndaj popullit shqiptar apo popullit bosnjak, por për shkak të drejtave të njerëzit, e kanë kundërshtuar këtë përzgjedhje të Nobelit. Pra mediat kanë qenë të zëshme në këtë drejtim, ndoshta jo sa ato britanike dhe amerikane, edhe për shkak të disa temave të tjera të ndjeshme, siç janë çështja kurde e tjera të tjera që janë duke ndodhur, zhvillime që janë duke ndodhur këtyre ditëve në botë. Po që sidoqoftë, rrisjeni edhe një herë mësimin e madh që e kemi marrë gjithë, që nëse do të relativizojmë të keqen, ajo do të përsëritet pafundësisht. Sot New York Times kishte një shkrim shumë të bukur të Alexander Hamon, ishte një opet në fakt. Është një boshnjaku amerikan. Po, Alexander Hamon. Boshnjak amerikan, i cili thoshte që për boshnjakët genocidi nuk është i përfunduar, është i përfunduar e deri në herën e ardhshme. Ne jemi të mobilizuar në Kosovë, në Bosnjë, po edhe njerëz të tjerë të cilët i referohen, mbështeten tek ne dhe tek kushtetuese, madje është çështje kushtetuese. Njohja, respektimi i drejtave të njerëzit për ne është jashtëzakonisht ofensive, shumë fyese. Kjo gjë që është bërë është një moskopçari, një neglizhencë totale ndaj asaj që përfaqëson Handke. Dhe duke ju referuar Ramonit, sepse më pëlqeu shkrimi i tij dhe kishte disa gjëra lakonike, politika e Handkes e zhvlerësoi në mënyrë të pakthyeshme estetikën e tij, kurse adhurimi i tij ndaj Miloševićit e shpërfilli dhe zhvlerësoi etikën e tij. Kjo është ajo që ndodhi. Po çfarë e lexova këtë shkrim të boshnjaku amerikanit dhe natyrisht unë i kuptoj ndjenjat e përzierë, madje unë e thash në fillim të emisionit, ne shqiptar, për ne shqiptarët Handke është shkrimtari më i famshëm i momentit për shkak të asaj të historisë që i vjen nga mbrapa, ndërsa Aleksander e kishte njohur që në vitet 80 në fund të viteve 80 dhe në fillim të viteve 90 e kishte shijuar, e kishte pëlqyer. Po ç'është kjo përzierje ndjenjash që ndodh në momentin kur ti shikon që ky shkrimtar nuk është në anën tënde? Alba, nuk është çështje e lirisë mendimit. Personalisht, po dhe besoj çdo njeri me bon sens nuk do të kontestonte lirinë e mendimit, qoftë të drejtën për çën kontrovers. Qoftë edhe këtë drejt. Dhe në këtë kuptim Handke mund ta ketë këtë liri dhe këtë të drejtë që të jetë kontrovers. Këtu në momentin kur vjen Nobeli në shprehje, kur vjen komiteti seleksionues i Nobelit, nuk është më çështje interpretimi, çështje legjitimimi i këtij interpretimi. Dhe është detyra jonë, është një ushtrim i kujtesës, që kujtoj atë që Handke ka bërë, atë që ka ndodhur në Ballkan në vitet 90, dhe ky nuk është një mësim vetëm për Ballkanin, ky është një mësim për gjithë botën. Kështu që ne kësaj kundërvjemi. Pra këtë vënjes në pjedestal të veprës tij, sepse kur Nobeli vjen, ai nuk është një buri makine, është një siren urgjence, është një siren policie. Pra nuk të lë indiferent. Gjithkush do të kthej sytë, do të kthej vëmendjen për të kuptuar se kush është i nominuari, kush është fituesi pra i Nobelit, sepse nominuarit janë shumë. Nuk ishte një çmim personale. Ultiana, arsyetimi ishte ky dhe do ta shpërndajm bisedën dhe në studio. Arsyetimi i Komitetit Nobelit ishte ky, që ne vlerësojmë veprën e autorit, nuk merremi me aktivitetin e tij politik. Çmimi ishte një çmim për letërsinë e këtij autori, nuk ishte çmim për paqen. Nobeli jepte çmim për paqen, po ky nuk ishte çmim për paqen. Më lejo të kundërshtoj Alban, sepse laureatja tjetër ishte një çmim politik,
i dhën nga Joria, sepse ajo është feministe, është ambientaliste, në sfondin e një vendi tradicionalist, psikologe, pra diçka që thret për që thret vëmendje për ta lexuar, jo shumë e përkthyer, sidoqoftë e kam fjalën për Olgën. Po. Shkrimtarja polake që u nderua për vitin 2018. Pikërisht ky ishte për të treguar Polonisë që ky lloj hermetizmi, kjo lloj mbyllje e vendit duhet marr fund dhe duhet hedhë vështrimin drejt botës. Dhe atëre Ulpiana, nëse lexoj shkrimtarja fituese është një kozmopolite. Nëse lexojmë politikisht çmimin e 2018-s, siç po thua ti të shkrimtares polake, duhet ta lexojmë politikisht edhe duhet marrim mesazhe nga Komiteti i Nobelit edhe për çmimin që i ka dhënë Peter Handke. Dhe cilat mund të ishin këto mesazhe? Mund të jetë kjo, mund të jetë neglizhencë, po mos përfillja në një rast të tillë flagrant siç është Handke, është e papranueshme. Dhe dua të them, qëndrimi i Ministrisë Jashtme të Kosovës, sepse ju më keni ftuar dhe në cilësinë e diplomatit. Absolutisht. Ne kemi depozituar, ambasadoria jon e akredituar ka depozituar një ankesë dhe një kërkesë për tërheqjen e çmimit Nobel. Është depozituar në pranë komitetit në Oslo, pranë komitetit të pikërisht. Ne jemi aktiv në këtë drejtim. Pra, në këtë momente nuk është se jemi në kuadrin e deklaratave përsa i përket asaj çfarë ka bërë shteti i Kosovës, po jemi në akte dhe në veprime konkrete për tërheqjen e çmimit. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur. Okej, Ulpiana, të lutem më qëndro dhe natyrisht të ftoj që ti jesh pjesë e bashkëbisedimit që do të zhvillojmë këtu në studio. Dua ta kthej pak te Jonila, e cila më the, domethënë unë me këtë besim fakt të ftova që ti e njeh Peter Handken, e ke njohur që më parë apo jo? Vlerësimi yt për të si shkrimtar. Ky është problemi, ky është një çmim, le ta themi polemik dhe problematik. Nga një anë kemi Handken me një karrierë në shkrimtari mbi 53 vjet, me një prodhimtari shumë të gjerë në të gjitha zhanret e mundshme, por mbi të gjitha dhe si një shkrimtar shumë i angazhuar, që në rinin e tij, që në moshën 24 vjeç, me dramën e parë pas romanit Par Hornisën, domethënë me dramën e parë publikun Bëshimfung, Sharjet e publikut, që ishte një dramë, le ta them monolog, bëri skandal dhe u kthye në moshën 24 vjeç, u kthye në një pop star atëherë në gjithë botën gjermanike. Njësoj si edhe të tjerët përpara atij që ka qenë Thomas Bernhard për shembull. Pas asaj, një sër veprash të tina të cilat ai trajton, po them probleme të ndryshme, por më shumë është marrë, unë e kam në ato 5 vepra të tia që i kam lexuar, ai ka le ta them pafund vepra në të gjitha zhanrat siç e thash, po në vepra që unë i kam lexuar atij duhet thënë që është me të vërtet një gjeni, po themi, sikur se e kanë thënë edhe ata, në mënyrën se si shkruan dhe si e përdor gjuhën. Sidomos për veprat e ti nga mesi fundi viteve 60 deri në fund të viteve 80, në ato 20 vite, ata gjithmonë e kam menduar që do vinte dita që ai do ta merrte Nobelin, sepse ishte një zë ndryshe, ishte një zë kritik dhe ishte një zë, po themi, ishte një zë rebel, i cili i duhej asaj kohe atëherë. Nuk duhet të harojmë që Handke është një autor i gjeneratës së rebelve në letërsinë, ta themi gjermanisht, folse shkruese, por edhe në letërsinë europiane. Kemi parasysh që unë po flas, ai ka që 24-25 vjeç në fund viteve 60 kur kemi lvizjen e 68-s dhe ai në mënyrë shumë individuale gjithmonë është përpjekur që t'i thyente të gjitha rregullat për të qenë politically correct, le ta themi, pra për të mos ky ka qenë vokacioni i tij është. Po, gjithmonë vokacioni i tij është të dalë kundër normave që shoqëria dhe kundër rrymës, kundër normave që shoqëria i quan të vërteta, të drejta, të mira dhe gjithmonë i ka rënë këtyre me shkelm. Kjo i ka bërë nga njëra anë që të vetin skenohet, pra që të jetë gjithmonë i pranishëm në të gjitha mediat me skandalet që bënte, duke sharr publikun. Do që nëse do ta ndjekim, po themi dramën e tij, cilën ka vazhduar ta vendos në skenë, në shumë skena Gjermanisë atëherë ku publiku largoi nga salla, se i shante, je ignorant, është je ashtu, je kështu, domethënë gjërat që nuk thueshin atëherë, pra një shkrimtar mendohej, sikurse mendohet gjithmonë që ka një rol edhe moral, edhe po themi edukues dhe etik. Por ai të gjitha këto lloj konvencioneve dhe skemash. Të gjitha konvencionet dhe duhet parë kjo në
në kontekstin e kohës, se kanë qenë, po themi, rebelët e vitit 68, ka qenë brezi, po themi, brezi i dytë pas luftës, po themi, pas luftës së dytë botërore, që kishte marrë një liri... Baby boomers që i quheshin atë. Jo, vetëm, po që kishte marrë një liri për të parë edhe të shkuarën, po themi, në sy, për të parë çfarë nuk kishte funksionuar, dhe për t'i treguar me gisht të vjetrit, të cilët nuk ishin bërë sa çdoi. Kështu që nga ana gjysore, po themi, në 20 vitet e tij deri në deri nga fillimi i vitit, po themi 90, dhe veprat e tij letrare është një pasuri e madhe për të gjithë bibliotekat, po themi, gjermane dhe për të gjithë gjuhën gjermane. Do me thënë kjo duhet të thënë. Edhe pse nuk është, po themi, shia ime personale, po që është... Kjo është i pesë... Mua më kam pëlqyer 4-5 vepra të cilat një pjesë të madhe tyre nuk i kam kuptuar dot. Kaq shumë është në një rjetë psiqike, në një prua psiqik të vetin. Janë gjëra shumë personale, ai ka një histori personale shumë të trishtuar, e ka marrë vesh në moshë... E ka marrë vesh në moshë shumë të madhe që... është një fëmijë, domethënë që nuk e ka njohur babain, ka kujtuar që ka babain atë që ka, po në fakt ka qenë babai biologjik, nuk e ka njohur. As e ka njohur, pastaj nëna ka vuajtur nga depresioni dhe ka vrarë veten më vonë dhe një ndër romanet më të mira është pikërisht romani që ka kushtuar nënës dhe tregime pafund që ka bërë për nënën. Pra është një figurë shumë komplekse, por megjithatë, nëse do ta largojmë tani nga kjo, pra nëse do të ishte thjesht për një shkrimtar i cili ka pastaj shket, sepse nga ana ideologjike zgjedh një ideologji të caktuar, kjo ishte. Pyetja ime është, e gjykojmë atë pjesë pastaj. Po pyetja ime është, sikur ti të mundje në një moment dhe ta harroje të gjithë këtë historinë, çfarë ka bër pas 90-të? Historinë e tip politike, përfshirja në debatet mbi Jugosllavinë, mbështetja ndaj Miloševićit, ndaj nacionalizmit serb etj etj. Sikur ta harroje këtë. Ja vlen që ai të jetë një shkrimtar i çmimit Nobel? Shiko, çmimi Nobel i është dhënë që nga fillimet e vetja deri sot dhe shkrimtarëve të cilët kanë pasur, themi, një përfitim shumë të vogël edhe nga ana cilësore, shumë të dobët se sa Handke. Patjetër ka dhe shkrimtar të tjerë të cilët janë njësoj si Handke ose mbase edhe më mirë se Handke, po unë do thosha nuk është kjo gjëja sot, ja vlen apo jo, ja vlen që ai ka marrë gjithat çmimet e tjera. Sikur se njohim edhe shkrimtar të tjerë, pra ka qenë kaq shumë i vlerësuar sa ja kanë dhënë shumicën e çmimeve, edhe pse disa i kanë tërhequr pasaj siç e pam, po them pas asaj rëshqitjes së tij, ta themi ideologjike, politike, që në fillim nuk u mor shumë seriozisht, se u mendua që shkrimtarët shumë nuk marrin vesh shumë nga politika, e fusin kot ndonjëherë, sepse se ka bërë vetëm ai, po të kujtojmë në vitin 1920, Nobelisti, po themi norvegjez atëherë, Knut Hamsun, që vazhdon të jetë akoma bestseller në Norvegji. Gjatë kohës së luftës së dytë botërore, ishte kaq i dashuruar pas Hitlerit, pas nazizmit, pas Goebbelsit, i takonte vazhdimisht kur mori vesh për vdekjen e Hitlerit atëherë, u përpoqi ai ky të shkruante diçka, gati sikur është ky, le ta themi, përsëritja... në një epokë tjetër, por pas asaj kërkoi falje, pasi mori vesh se çfarë kishte ndodhur, kërkoi falje, por kurr nuk u rehabilitua, asnjëherë nuk ka asnjë rrugë në emrin e tij, pra ka qenë Nobelisti i parë që është, po themi, themeluesi i letërsisë moderne në Norvegji, në gjithë vendet skandinave. Dhe e bëri këtë, pra nga ana ideologjike i pëlqeu, po themi, nazizmi, sikur se e thatë edhe ju me të drejtë, Ezra Pound, kemi pasur Selin, kemi pasur një sër autorësh të tjerë, të cilët në momente të caktuara kanë mbështetur fashizmin ose por pa e ditur në atë kohë, mbase s'kan pasur shumë informacione, problemi, po kjo nuk i justifikon ata. Kjo nuk i justifikon ata më pas. Pa. Zoti Ymeri, ju keni botuar në 97-ën, unë deri dje nuk e dija. Deri dje nuk e dija që Handke kishte botime në Shqip. Libri që gjetë atje ishte Mëngjarashja, një botim i shtëpisë botuese Alef, madje është një viti përpara, i 2018-s, dhe Jonila Godole na ndihmoi që ta, domethënë na e tregoi që ekzistonte një botim i tillë. Po ju në 97-ën keni botuar të parin roman të Handke në Shqip. Atëherë, në vitin 97 ne kemi botuar romanin Një breng për teandrave, që konsiderohet ndër 2-3 veprat më të mira, disa e konsiderojnë si kryeveprën, është katë pikërisht atë që përmendi zonja pak më parë, historinë personale të marrëdhënies me nënën e tij, me familjen e tij, vetvrasjen e nënës etj. Etj. Një histori interesante, një roman i vogël interesant. Dhe kam idenë që kështu i ka të shkurtër, i ka të gjithë, do të thotë, nuk ka volume të po jo, ka dhe volume. Ka, se, jo, ka kujtoj që edhe Mëngjarashja është një ndaj gjërsh, një libër që lexohet për 2 orë, edhe ky libër është i tillë. Edhe Handke, si shumica e shkrimtarëve të mëdhej, krimtaria e tij shtrihet në shumë sfera,
në kinematografi, në dramë, në romane, në statistikë, e kështu me radhë, është një shkrimtar shumë i mirë. Tani Letërsia Bashkohore... Si të ra në dorë, si shkrimtar? Fatikisht ka një gjë, këtë libër e ka përkthyer vajza ime madhe Elda. Ajo mbaroi studimet e larta për gjermanisht dhe temën e diplomës pati një vështrim të krahasuar të versionit original, të versionit italisht dhe versionit shqip që cilin e përktheu vet. Pra pati si diplomë pikërisht vepër të Peter Handkes. E përktheu për qëllime shkollore, sigurisht pasaj e ripunoi dhe ne e botuam. Dhe me thënë drejtën, kishim 2-3 gjëra në plan, ka një roman tjetër shumë të famshëm. Të po këti shkëndarë? Po, Ankthi para penaltisë, si mund ta... Po, Ankthi golçuduesit para penaltisë. I portierit para penaltisë, është titulli. Shka tjetër. Për para 11 metrësh. Për para 11 metrësh. Dhe kishim disa plane, po... Si me thënë... Jo, tani po dipotoni, kam i denjë që do jetë sukses komercial. Jo, nuk është ajo çështja. Ne shqiptarët kemi një emocion më shumë, edhe në këtë rast që na kanë mbledhur këtu diskutim sonte, është pikërisht ky emocion, ky shqetësim, ky patriotizëm, quhet si duash, që ne do të thënë është një gjë tjetër. E shohim me sy tjetër edhe krimtarinë e tij në përgjithësi dhe qëndrimin e tij, do të thënë ndaj genocidit serb etj. Me radhë, dhe unë gjej rastin këtu them që çështja e genocideve nuk është e re. Ne mjafton të kujtojmë genocidin e Perëndorisë Osmane ndaj armenëve, që sot e kësaj dite nuk ka kërkuar falje, genocidin e nazistëve ndaj çifutëve dhe popullsive të tjera, slavëve kështu me radhë. Do thënë, njihen këto gjë dhe ky qendrimi i Hankës është në këtë linjë. Edhe një numër të madh. E dije që ishte i tillë, po themi para se të shunohemi. Ne dhe shtati nuk e dinim këtë punë. Ky qëndrimet e tij u bën të njohur në 99-ën. Sigurisht që unë nuk më shkonte në mend të botoja më tej një vepër të këtij shkrimtari. Do thënë, sepse për mendimin tim ky është një shkrimtar shumë i mirë, po jo në një shkrimtar nga më të shquarit. Për shkakun nuk e krahasoj as me Kaderen, as me Kunderën, as me Umberto Ekon, as me Hitlerin Mantel, etjerë. Është një shqiptar shumë i mirë, nuk dua fare të diskutoj që a është ky ai që duhet merrte çmimin Nobel duke lënë pikpamje raciste e kështu me radhë, do thënë që ka ky të tejkaluara shumë radikale, nuk dua të në këtë temë, por sepse ne kemi parë këto vite që jepen shumë, nuk jam dakord me atë që tha zonja nga Parisi për shqimtaren polake, ajo është një shqimtare shumë e madhe, nuk ka marrë një shqim politike. Është bë pak e përkthyer, tha. Ajo është një shqimtare shumë e madhe. E një atë shumë e përkthyer, po. Por kemi pasur këtë vit, për shumë para 2 vjetësh mori kjo shqimtare bieloruse. Ka marrë pamuku, si që tha, një nga arsyet, ka qenë mbështetja që është kurde. E shumë e radhë, kemi pasur, nuk dim se qëfar korente është lëvizin në aty. Përzjerja politike ka qenë gjithmonë në të shmire të gjandëm, po thua. Nuk e dim se qëfar korente është lëvizin në akademi suedeze. Dhe nuk e dim bëra dhe zonjë Slava. Nuk e dim e që korente ka lëvizur në këtë rast, qëmimi Nobel që jebet një eriu të tilë, që shumë i të shkutush nga pikpami dhe tilë. Do thënë, kjo është qërshë, nuk e dim se është lëviz në ato koridore, në ato ambjente. Por, normalisht, do më thënë, jo thjesht me që ne jemi shqiptarë, e si shtash kemi një emocion më shumë, pa edhe normalisht, si njës të kulturë, si humanist, do më thënë, nuk mund të pranojnë. Nuk të vete mëndja të abotosh më këtë si shkrimtarë? Jo, jo. Do në ti refuzon të abotosh të shmë pas gjithë se historie? Unë, pas historive të genocidit serb në Kosovë, të bombardimeve të NATO-s që këtë dënoj, pa të edhe njërës të tjeri dënuar, e tjeme radhë, do më thënë, unë e quatë të mbyllur bashkëpunimin për këtë autor për vepra tjera. Okej, Zonja Kumbaro, e keni njohur Peter Handke si autor, si shkrimtar? Atë nuk e kam lexuar, por sigurisht është në ato emrat që ku lexon kritikat letrare apo historinë letërsisë bashkohore, është një ndër emrat që e has. Edhe jo vetëm si një shkrimtar gjerman, por për irtës e vërtetës, Peter Handke, i cili jeton midis Gjermanisë dhe Francës, dhe shumë më tepër në Paris, është një emër shumë i njohur edhe në kritikën letrare franceze, madje i shkruan dhe drejtën frëngjisht.
edhe një ndër dramat e ti është bërë edhe film dhe ka pasur goxha e honë në vitin 2014. Kështu që të qëllon shumë rëndom që intervistat e ti dhe tjetë shpesher personaj i ftuar letrar në emisionet më të njohura letrar në Francë, kështu që kjo ka qenë dhe arsye që pavarësisht se gjermanishtja nuk është në gjuhët e mia të leximit, unë e kam ndeshur në botën frankofone. Dhe për irtës e vërtetës, sigurisht, si që that me të drejt, mbas lajmit të Nobelit, unë nuk besoj se ka njëri që nuk i është rikthyer për ta googluar sërish dhe njëherë, me gjithë historinë e tij kontroverse lidhur me qëndrimin e tij personal ndaj Miloševićit. Dhe i u riktheva edhe një herë kritikave, i u riktheva edhe një herë përshkrimeve që bëhen, më i u riktheva edhe këtyre leximeve të teksteve që ai ka bërë në frëngjisht, ku konfirmoi në fakt atë që thot Jonila që e ka dhe më të thellë njohjen duke i lexuar drejt për drejtë në original, që është e thënë strikt në kuptimin estetik të fjalës, i cilësuar si një shkrimtar shumë i mirë. Pa folur për numrin e madh, pa folur edhe për le të themi krimtarinë e tip pjellore. Por unë dua t'i rikthehem pak faktit dhe më vjen keq që ka kaluar dhe ky ka futur në hije fituesen tjetër të çmimit polaken, Zonja Olga Tokarczuk, e cila në fakt bie emri pak i vështirë në fakt. Po, Tokarczuk. Ajo është interesante sepse praktikisht nuk është, domethënë, dhe po ta shikojmë në emërtimin ose në cilësimin ose në motivimin që ju bën nga Euria, është sepse bën një letërsi universale. Edhe un nuk mund të mos e përsëris faktin që nëse do të themi nëse Nobeli juria, të cilët siç e kemi parë, nuk edhe jo vetëm në këtë rast, por edhe në raste të tjera kur ka pasur kontestime për personazhe të ndryshëm ose le të themi pa kënaqësi, nuk shkojnë gjëre gjatë, dhe unë besoj që kjo është e pranueshme që asnjë uri përgjithsisht në krimtari apo juri ndërkombëtare nuk shkon të sqarojë dhe të bëjë apologjinë e vendimeve të marra, na pëlqen apo s'na pëlqen, ne e gjykojmë apo s'e gjykojmë të drejtë. Por thotë që ne për Handken ne kemi vlerësuar vetëm anën e tij estetike. Ndërkohë që pavarësisht se nuk e shprehin, por kur themi që kanë që shkrimtarja polake bën një letërsi universale, në një farë mënyrë ajo i flet gjithë botës, në një farë mënyrë rëndësia dhe vlera e saj është se jep dhe ca mesazhe të forta, edhe dihet që në fakt është një kontestatore, le të themi, e frymës në rritje nacionalizmit në Poloni. Jo vetëm kaq, por edhe drejtpërdrejt e pushtetit që është sot në fuqi e majorancës politike që është sot në Poloni, mjaft konservatore. Pra nuk janë shmangur një gjykimi politik. Dhe, po, e para. E dyta, nuk është rasti i parë, ka pasur plot raste tjera të cilat në një farë mënyrë, për shembull Toni Morrison, është gjithashtu një tjetër fituese e çmimit Nobel. Edhe ne jemi të lirë tani ta interpretojmë, ashtu sikur po interpretojmë dhe tani, ka qenë dhe një mesazh për të mbështetur në një farë mënyrë një letërsi afroamerikane, që në një farë mënyrë të një personazhi ka dalë shumë fort në mbrojtje të artit, të kulturës, pikërisht të kësaj pjese të komunitetit botror që është janë afroamerikanët. Pra, në historinë e ndryshme të çmimeve Nobel, ka pas personazhe të cilët të paktën në përfytyrimin dhe në perceptimin publik intelektual apo popullor, e kanë marrë atë çmim edhe si një lloj mbështetje politike dhe si një mesazh shumë të fortë intelektual që jepet për të mbrojtjen e drejtave të njerëzit, për mbrojtjen e kauzave të mëdha. Çfarë ndodhi me Handken? Dhe kur kthehet te Handke, sigurisht kemi të gjithë arsyet, dhe jo vetëm si shqiptar, jo vetëm si ballkanas, por fakti që sidomos në dy vendet anglosaksone, në Amerikë dhe në Britaninë e Madhe, zëra shumë të fuqishëm, por edhe media shumë fuqishme, janë shprehur shumë hapur një lloj ndinjate që e gjej shumë të bazuar, besoj që ka vend për ne që të jemi, le të themi, të zëmëruar. Pastaj kemi edhe një fenomen tjetër. Është e vërtet krahasimi që u bë me shkrimtarin norvegjez ose ka pasur për shumë zëra lidhur me Garcia Marquezin. Po të mos harojmë që jetojmë në vitin 2019-2020, në cilin jemi në epokën e komunikimit, pra nuk jemi më në Homo sapiens, jemi në Homo communicus. Dhe e gjithë përhapja informacionit, reagime zinxhir, bëjnë që reagimet janë shumë të forta. E them të se kam parë disa, le të themi, reagime që pse nuk është reaguar për këtë, pse nuk është reaguar për këtë.
Mua më duket se ky lloj krahasimi nuk qëndron. Ne jemi këtu sot, kemi një gjendje emocionale, kemi një perceptim shumë të freskët historisë tonë të Ballkanit dhe kemi të drejtën emocionale, njerëzore, por edhe intelektuale për të reaguar dhe për të thënë a ka shkrimtari një rol tjetër përveç atij estetik? Unë besoj që po. Sepse shkrimtari e thot në fakt edhe shkrimtarja polake, është aty për të provokuar. Është aty edhe vetë Hanke e bën këtë gjë. Madje ka qenë njështër i të bëjtë kësaj gjëre. Po jo, a i mund, është një gjë tjetër provokimi për hirë të shohut, edhe një gjë tjetër shumë e thellë dhe që duam s'duam është në rolin... Provokimi intelektual. Provokimi intelektual për të ndjerë gjallë dhe për të bërë shoqërinë të ndjerë gjallë për ekzistencës artistit. Kështu që në këtë kuptim, unë besoj që ka vërtet vend për indignatë. Pastaj, gjithë reagimet tona institucionale, apo ku diun zonja pak më parë, Ulpiana tha nga Parisi që ka dhe një reagim nga shteti Kosovës, unë nuk e dija këtë, por janë reagimet të cilat në një farë mënyre vën shpirtin paqe, po jo më shumë se kaqë. Që çfarë bëjnë? Vën shpirtin paqe, ne reagojmë. Por unë nuk besoj personalisht se kjo... Do të ketë... Një çështje emocionale për i thonë shqiptarëve që shikojnë se ky po na bën gjë më tani dhe ne jemi gati t'ia kaheqim. Jo, unë nuk besoj se ka ne... Patriotizmi part-time. Part-time. Part-time, kemi part-time. Sa herë shumë bëjmë patriot. Po ti... Si që kujtonim dje 14 etorin, e kujtonim eroisëm të malë. 14 etorin 2014. Ate që kanë bërë qunat në Beograd se ka bërë kush. Edhe pasaj kur vinë, shajmë, pështujmë, vrasim, vlajnë për një gardhë, ku dihun për një gjë, atje marim, a kishim kuksin e përçmimi Nobel? Ju kujtojet për pache? Abe, e propozuam përçmimi Nobel. Kuksin e qytetit më i varfër në Shqipëri. Pse ka vrarë më ndë njëri? Hanë bu, as hanë bu, kanë rogat më të urta, paguajnë si pas i statit, 9.1% për arsimin. Më shumë se shdoj qytet tjetër. Qytet i famshëm. Për cilin ne derdim lotë. Thoshim, ma, kjo është e qyteti më i malë. Nuk da kështë e bërë njeri në botë këtër. Do të bërë gafë e madhe që nuk u dha çmimi Nobel për kuksin. Ndërkohë që ne sfrasim mundje fare. Pra të qytet. Ashtu si kusë dhe ne sfrasim mundje për kulturën tonë. Ashtu si kusë dhe sfrasim mundjen. A kemi qënë ne, a ka këtu intelektual shqiptar që e kanë quajtur më falë. E kanë quajtur kampin e TPN nësi kam pushimi. E kanë quajtur kam pushimi. Një kam tipik hitlerian. Tipik hitlerian. Vetëm atje vriteshin fëmijë. Në miniatur, s'ka rëndësi. Diku janë vrarë 100, po për shqiptarët janë shumë 100. Për të tjerët 1 milion janë po kaj shumë. Pra ky është diskutimi. Jo. Unë nuk kam gjë, kam shkruar edhe në artikull. Unë nuk... E para njerë, unë nuk hynë ata që i ditë gjitha. Nuk jam as kritik dhe nuk di për veprën e Hankës, që të them që është do një shkrimtar i madh. Po, kam parë që ka duhet të reagoni apo s'duhet të reagoni? Një krimtari shumë madh. Po në gjithë, shikoj, duke thënë një seri të vërteta. Nuk kam asnjë në lidhje me defektet që kemi ne. E kam thënë që në fillim veprimet e tij janë të dënueshme, të kritikueshme, të dënueshme. Jo, dakord. Nuk është as i parë as i fundit. Ka plot që kanë mbur. Ne për shembull kemi thënë për më përpara kohës bajmend në komunizëm, kemi thënë që Danucio, për shembull, ishte poeti i që i këndonte dhe i thurte lavde fashizmit. Kemi thënë për shembull Nietzsche është një filozof dekadent, sepse ka mbështetur nazizmin. Tani kur e lexuam pas 90-s nuk ishte kështu. Qartë. Po nuk ishte qartë si kështu. Pra kemi akuzuar plot. Ne kemi qenë që i kemi shkruar letra, shqiptar kanë qenë ata që shkruan Nobel i thoshin mos ia jep Kadares. Sa i më falë për fjallorin, ka qënë këllysh i komunizmit. A i ka qënë njeriu që bënde fjallim e në gjëmije hoqës. Ka punua kra për kra në institut. Sepse ka qënë kështu e ka qënë ashtu e ka qënë ashtu e ka qënë kështu e ka qënë kështu. Dhe ne nuk e pam për veprën e ti. E pam për qëndrimet politike ashtu si shta për qëndën e ta shikoni. Qartë pra, po tani, pytja është edhe njerë. Se duke thënë gjitha këto, ti na heqë të drejtën që ne të reagojmë dhe i këtia. Jo, unë si hajë të drejtën as kujtë, absolutisht. Unë si hajë të drejtën. Unë kam një këndvështrim ndryshe që e kam shuajtu. Thash, në qofë se Hanke, ne gjithë gjërat i kemi reguluar, dhe ta i në angelet vetëm ky, personaliteti, këtu, Hanke, që në atësënoj që kaj që rëndë, se nëse i marë me probleme tjera, kështu kaj shumë, kaj që edhëshëm, se i ma në mënyrë kaq të hedhshme. Ne nuk e i marë për shumë me problemi që ne duam të jemi me Kosovën një, por kemi
101 bariera ekonomike që nuk na lejojnë të kemi atë funksionim që duhet. Si imam do një me këtë diskutim fare? Asta intereson bile. Sa intereson fare kjo. Ne kemi një orë në stadion, ose mirë me qenë shqiptar, e lëm stadionin pis, papastruar, ikim, hedhë dhe gjitha plerat rrugës, dhe pasaj shkojmë të qetë që kemi bërë punën ton patriotike. Edhe në këtë rast jemi tek patriotizmi partaj. Qofse, pa ky është patriotizmi partaj. Ne s'kemi patriotizëm për ditë, që ti tregojnë për shembull Handkes, që ne jemi vërtet, se ne të mburemi që jemi për shembull stërlipërit e Skënderbeut, dhe se Bashkimi Evropian ka bërë dhe një rezolutë për Skënderbeun, por ne kishim vitin e Skënderbeut. Le të më thot kush, sa para u hodhën, dhe a doli ndonjë dokument i vogël, ndryshe në ato që kemi lexuar ne për Skënderbeun. E kemi Mirelën këtu si ish ministre të kulturës, po nuk do e kthejm debatin tek te viti i Skënderbeut. Unë parim jam pak, me gjithë respektin, jam pak kundra për këto përgjithësimet që ne të gjithë bëjmë kështu. Dhe në rastin konkret për Handken, ne nuk po diskutojmë për Handken në vetvete, po për diskutojmë për faktin që merë një çmim dhe se të gjithë kanë lirinë e drejtën e shpresë. Por debatin gjallet në momentin kur ky personazh me këtë pjesë, me këtë njollë në historinë e tij intelektuale, nuk do thoshja letrare, intelektuale, hypon në piedestalin e një hierarkie vlerash mbarbotrore ku pastaj bëhet referencë. Në këtë kontekst sigurisht ka një reagim. Unë nuk e shoh lidhjen dhe kjo nuk na është të drejtën për të reaguar ose popullit ose njerëzve, ashtu sikur se reagon edhe Salman Rushdie pa lidhje fare me Skënderbeun. Prandaj problemi bëhet që cili është standardi, çfarë ndodh kur personazhe të tillë ose histori të tilla më sakt, që me siguri mbas sa kohë do harrohet, se ju keni të drejtë, ne nuk do merremi me këtë, se nuk është kruçale, nuk është thelbësore, por në një moment caktuar hypën në piedestal. Dhe prandaj më vjen keq që në fakt se e futin në nije atë shkrimtaren tjetër që unë besoj edhe përfitoj nga fakti që këtu ka dy botues, do doja shumë që ajo të vinte në Shqip edhe në një farë mënyre, sepse besoj që duhet kemi shumë gjëra për të mësuar, qoftë për nga historia e vonët komuniste, qoftë edhe ajo postkomuniste me Polonin. Jonila, edhe ta kaloj të rrëtë. Në fakt unë jam dakord me ndriçimin në një pikë që për një autor të cilin ne nuk e njohim fare si shkrimtar, pra nuk po flas për vetë, po flas në përgjithësi. Edhe pse mund të flasim edhe për gjëra që nuk e njohim, sepse siç e tha Mirela me të drejtë, jemi në një epokë po themi komunikimi online, ku secili mund të futet edhe të mësojë diçka për jetën dhe për veprat e tij. Jam dakord me kolegun për një gjë që këto tema në fakt duhet na shërbejnë për të hapur ne debate, se ne as nuk kemi ndikim që të ndryshojmë, po themi Nobelin. Patjetër është shkruar tani dhe është futur Shqipëria te vendet që janë po themi protestuese për këtë çmim, ku futet Bosnia, Kosova dhe ne, më të fort, por janë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi Penklabin, po themi ndërkombëtar kështu me radhë. Po unë do thosha këtë duhet ta merrnim, kjo do të ishte një shans shumë i madh dhe kjo i bën mirë shumë edhe demokracisë, edhe shoqërisë son, që të marrë shkas nga ngjarje të tilla për të reflektuar pak më thellë. Një ndër reflektimet në një aspekt do të ishte një për të parë edhe një herë realitetin që ne kemi në Ballkan. Kjo është histori që edhe pse kanë kaluar dy dekada, e sa prapë është një histori e dhimbshme dhe prapë është me hije dritet e veta dhe patjetër që ne aty jemi edhe subjektiv, pasi mbajmë anën e Kosovës duam edhe bëjmë shumë mirë që e bëjmë atë gjë. Por nga ana tjetër pastaj ajo që mua më shqetësoi dhe te një koment që kisha unë në Facebook për shembull, komenti i parë ishte pasi natë kohë isha duke u kthyer nga Gjermania për në Shqipëri, për para dy ditësh dhe po lexoja pikërisht esen që e bëri atë të famshëm për keq. Edhe që e ktheu gjithë rrotën e historisë, po themi të suksesit të tij që është eseja ku është i gjatë titulli, po në fund aty thuhet po themi drejtësi për Serbinë. Dhe vetëm ajo më kishte mbetur pa lexuar. Dhe kur e pash edhe një herë me vëmendje pash aty një autor i cili përpiqet që të vendosi një lloj rregulli, po themi, se çfarë ka ndodhur, sidomos tek raportimi që është bërë për krimet në Bosnjë, se për këtë është folur më tepër, jo për Kosovë, se ishte viti 96 kur ai e ka botuar, në janar të 96-s në dy numra të një gazete.
dhe deri në fund sa e lexova esen prap ai sado që i bënte që të gjithë, edhe bashkëvojtës edhe bashkëfajtor aty brenda tek eseja e tij, prap mbante një qëndrim të prerë pro Serbisë dhe nuk tërhiqej nga etia që mbase ato gjërat dhe që ishte shumë e fortë që mbase i kanë bërë, pra nuk i kanë bërë serbët. Pra është një gjë që nuk është vërtetuar dhe fajin këtu e kanë media thosht ai, ëh, dhe kjo është një gjë tjetër. Por ajo më kujtoi pikërisht ta qenë të luftës thotë për. Po duke lexuar ato un pikërisht u kujtova tek tek brenga tona që kemi brenda Shqipërisë se thash ne nuk e zgjidhim dot as Nobelin edhe as atë. Ai ka një jetë shumë të mirë dhe ka jetuar shumë mirë me librat e veta. Tani do të bëhet, do të ketë një jetë akoma më të mirë me çmimin, po themi dhe monetar që merr dhe do të vazhdojë jetën e vet, por unë u kujtova për intelektualët tanë të cilët në mos e kanë reduktuar, po themi krimet e komunizmit në Shqipëri. Është shumë e lehtë që të merresh me Slobodanin që është në Serbi dhe është natyrisht shumë e vështirë që të merresh me Slobon e vogël që kemi pasur këtu në Shqipëri. Jo, dhe një moment i tillë. Tani, e para njëherë a mund vëmë shenja barazimit? Nuk po vëmë shenja barazimit, po them që nëse merrim me këta kjo nuk na pengon të merrim me atë. Nuk është barazi, është analogji. Pra ne mund të bëjmë një analogji, mund të themi si ne ti përdorim këto debate të mëdha se ky është një debat që kemi hapur ne, është një debat për vlerat e artit. A duhet të jetë arti një art i kompromisit, siç është po themi sot zakonisht, apo duhet të jetë një art i mendimit ndryshe, dhe ai që guxon natyrisht edhe humbet shumë, edhe rasti i tij. Por ne duhet të marrim si një vend i vogël dhe krejt në periferi të kulturës europiane, le ta themi dhe ta pranojmë këtë gjë, mbase do të ishte mirë në këto momente të merrnim shkaste, të mendonim për punat që kemi ne brenda shpisonë. Mua më duket reagimi kaq i madh gjasme patriotik, më zhdukur një hipokrizi pak a shumë që ne i vendosim gishtin për krimet që janë kryer atje dhe që është shumë e saktë që ne i kritikojmë, absolutisht është shumë e saktë, por unë do doja pak më shumë reflektim pa vendosur barazim. Te punat që kemi pasur ne këtu dhe unë nuk kam ndjerë tek zërat që kanë reaguar kaq fort, nuk kam parë zërat të cilët të kenë reaguar dhe kaq fort për krimet e komunizmit, akoma dalin me shallin e pionierit dhe me simbolet e komunizmit nëpër parada, nëpër aktivitete të ndryshme, akoma mohojnë po themi krimet ashiqare që kanë ndodhur, ato pak që kanë qenë se Shqipëria aq vend ka qenë. Pra thjesht do doja ta merrnim këtë si shkas. Ulpiana. Unë nuk e kuptoj zërin e Jonilës, disa zëra i njoh, por jo të gjithë dhe zotrinë e fundit nuk e kuptova. Ndryqim Mehmeti, ndryqim Mehmeti, është pedagog. Unë do doja ta lëvizja nga rrafshi i patriotizmit, nuk ka asgjë të keqe që ti jesh patriotë, por do doja ta vija te krafshi i ushtrimit kujtesës. Albani sot kishte një shkrim dhe thoshte që jo pas përfundimit luftës botërore, pra sa vite kanë kaluar Alban, po 25 vite, më 20 vite, sepse është 20 vjetori i çlirimit të Kosovës, ne ballafaqohemi me ndryshim të fakteve. Pra, për shembull, fatkeqësisht përpara disa ditëve, para 3-4 ditëve, po lexoja memoaret e Antonia Fraser, bashkëshorte së Harold Pinter, gjithashtu dhe ai një fitues i Nobelit në vitin 2005, gjithashtu dhe ai një mbështetës të Miloševićit. Por dhe Fraser, Antonia thoshte që është vështirë, ka vështirësitë e veta të bashkëtuarit, siç është për shembull dëshira e tij bizare, kjo është këto fjalë që përdor për të mbrojtur Miloševićin. Mirë po, Handke shkoi tepër larg. Ka shkuar tepër larg. Pra të thuash që po flasim, shikoni, unë e kuptoj Jonilën kur thotë që çdo ushtrim i kujtesës është ushtrim kujtese, është ky ndaj krimeve të komunizmit, është ky ndaj krimeve të luftës dhe gjenocidit. Kujtesa duhet të ushtrohet, duhet mbaj gjatë dhe ky është një detyrim që e kemi ndaj viktimave. Është një filozof i ndjer francez, pianist gjithashtu, Jankelevic, hebre, i vendosur në Francë dhe i dashuruar me kulturën gjermane, i luante Mozartin, shpjegonte filozofinë duke luajtur në piano dhe për 35 vite dhe në i kërkim të plot falje nga Gjermania, ai nuk interpretoi asnjëherë Beethovenin, asnjëherë Mozartin, dhe nuk ishte pas i lidhje me kulturën gjermane, me letërsinë që ai aq shumë e donte, pra ishte duke amputuar një pjesë të vetes.
Qar. Dhe këtë e thoshte e bënte në emër të viktimave. Ne ju adetyrojmë viktimave. Ne juve shkoni në Bosje, juve shkoni në Gjakov, edhe ju e shikoni, e prekni historinë atyre njerëzve. Në Bosje, të asaj nënë, në më fani, në Gjakov, të asaj nënë e që shtronë drekën për tre djemët dhe burin e munguar, në Bosje të një shqice e lokale që kur të ofron kafen dhe ti i thua sa i bukur është ai pragu atje, thot, o, aty e vran djalin tim. Pra, janë historit janë të gjalla akoma. Pikërisht, historit janë të gjalla dhe hanke, jo më larg, tani vitin e kaluar, dhe tani pas Nobelit dhe vitin e kaluar, tha në Beograd, duke parafrazuar Biblën, dhe të mos u atë, mos u afal kur. Kujt mos ja falë të kur? Bombardimin e udhëheqësve, e lidhur për bombardimin e Beogradit. Okej, okay. Ulpian, qëndrojmë se është temë interesante pikërisht dhe kjo memoria kolektive dhe si thuash tendenca her pas here për ta revizionuar dhe për të rishkruar historinë dhe për të ndryshuar faktet ç'është më e keqja. Po për këtë do flasim pak më vonë. Megjithatë, duhet mbetem pak tek historitë e këtushme. Sot qarkulloi një moment nga ditari i Kosovës që ka mbajtur gjatë kohës të luftës në Kosovë, shkrimtari ynë i madh Ismail Kadare. Dhe kam idenë që burimi keni qenë ju zoti Udhri apo jo? I kësaj. E ndjekim si material të shkurtër dhe kthehemi në bisedë prapë. Televizioni austriak më kërkon një mendim për qëndrimin e Peter Handkes. Në Austri dhe në Gjermani ka fushata ashpër kundër tij. Ai qëndrim, ç'është e vërteta, më shumë se zëmërim, më ka shkaktuar breng, siç ndodh me njerëzit që i njeh, siç ndodh me sjelljet që ndryn brenda një mister. Shkrimtari më i njohur i Austrisë, me nën slovene, frankofon, prej vitesh duke qenë këshilltar pranë shtëpisë botuese austriake Residenz Verlag, është ai që ka propozuar librat e mi për përkthim. E kam njohur përpara disa vitesh në Paris, ambasadori i Austrisë në Francë na ftoi për darkë të dyve, bashkë me gratë. Gruaja e tij franceze është e admirueshme. Nuk gjej dot zhgrerës e kapickuar, gjithaj tërbim kundër shkrimtarve bosnjak, gjithaj zell për të mbrojtur krimet serbe në Bosnjë e pastaj në Kosovë. Një shkrimtar kroat përpiqet ta shpjegoj me zanafil freudiste, nuk më besohet. Ndërkaq nga darka në ambasadën austriake, më kujtohet një frazë e tij, një frazë disi e veçantë, e thënë me një far pikëllimi. Nuk jam më i njohur si më parë. A mund të jetë atje ana e së keqes? Ndoshta. E pse jo? Ismail Kadare i shkruar pikërisht atë periudhë, le të themi ngjarjes të vrullshme, viti 98, viti 99, bombardimet në Beograd dhe në Prishtinë nga ndërhyrja e NATO-s, pra e cila solli më pas edhe çlirimin e Kosovës. Dy gjëra më mbetën në mendje zoti Udhri nga kjo pjesë e Kadares. E para që është Peter Handke ai që ka propozuar Kadaren për të përkthyer në Austri, pra në gjuhën gjermane të paktën për pjesën austriake, dhe fjalia e fundit pastaj, që thotë që ndoshta mungesa, do në situash, dalja jashtë vëmëndjes pas i periude kohë, e detyron atë që të bëjë ekzibicionin, e radhës që tjetë përsëri në skenë. Tështi unë doja ta filloja me çmimin Nobel për letërsin, i cili jo këtë vit, po çdo vit ka polemika. Nuk do të arrojmë këtë fakt nga gjithë çmimet e tjera, vetëm çmimi për letërsinë dhe paqen ngjall gjithmonë polemika. Pra kjo është një gjë konstante. Pse ndodh? Sepse çdo kush ka mendimin e vet për një shkrimtar, për dikë që mund të marrë çmimin e paqes, ndërsa për fizikën, kimin, kur nuk mund të diskuton më herë. Ka pasur pra, aty, po jo kaq të ashpër sa ç'bën. Dhe pra polemika është një gjë krejt normale. Pra. Pse këtë vit është kaq e acaruar dhe kjo nuk është vetëm një çështje shqiptare, unë do ta tërheqja vëmendje këtu, por është madje edhe botërore. Është sepse pavarësisht që shumë shkrimtarë të mëdhej, për shembull Vargas Llosa në një intervistë që unë kam botuar thotë që kur e lidh politikën me letërsinë,
moralin, letësinë. Kjo thotë është një gjë e rrezikshme. Duon ndar thotë. Sepse thotë i bie që ne ta ndajmë letësinë botërore në të mirë dhe në të keqe. Dhe merr rastin ato që tha Jonila, Knut Hamsun, një shkrimtar i klasës së parë, por që admirante Hitlerin, apo Stalini që qoftë dy veprat e tij ka hyrë në fondin e letësisë botërore, apo Harold Pinter, nuk ka botuar romanet e tij të vetëm, ai ka qenë një mbështetës i Miloševićit dhe ju bashku fushatës për ta liruar nga burgu. Kur ai shkoi në Hagë. Ku është tu problemi? Që besoj që jehona botërore kundër çmimit ka një logjikë. Sepse çmim Nobel nuk e japin, nuk janë paratë e jurisë të çmimit Nobel, që ato që e administrojnë, po themi. Themelusi i çmimit Nobel, që bëj Alfred Nobeli, e ka lënë me testament që çmimi të palën për letësinë do të marrë një që bën një vepër të jashtëzakonshme në një drejtim idealist. Pra, në të mirë të njerëzimit. Pra, e ka thënë këtë gjë. Unë mendoj që kjo është një lloj devijimi, po them një ndërrim destinacioni i çmimit Nobel. Po, askush nuk ka në mend ta kritikojë i Handken për punët e tij, të bësh çdo lloj, por kur një çmim botëror që ka fituar qytetarinë. Pse ja falim, pse ja falim Harold Pinterit dhe nuk ja falim dhe Handkes atëherë? Sepse Pinter nuk ka qenë aq i njohur në kohën kur mori çmimin Nobel 2005-ën për ngjarjet që kanë pasur më vonë dhe duhet qenë një dramaturg, kurse ky është shumë mediatik. Vinta në këtë kadreja që thatë jo që të mos allakatemi. Është vërtet, unë e gjeta këtë fragment në librin që kemi botuar 20 vjet përpara Rakun e Mortë Opam në Ditarin, madje kadreja kishte harruar krejtësisht që edhe kishte takuar. Por këto misi që edhe mund të kritikohen nga njerëz të tjerë janë krejt normale në fushën e kulturës dhe janë absolutisht të madje edhe të admirueshme, do thoja, për shkrimtarët e tij. Ndjehet në fakt brenga e Kadares në lidhje me Kadareja si shkrimtari më i çdo shkrimtar ka breng ku ka luftra, ku ka bombardime, për çdo gjë, askush nuk e do luftën. Jo, jo, flas në lidhje me këtë shkrimtar. Zgrerës e kapickuar, thotë, domethënë shpati ky që u çmend kështu, me thënë e thënë ndryshe. Kjo është thënë 20 vjet përpara. Kjo është thënë 20 vjet përpara dhe ai e shikonte me fjalë si një shfaqje të papritur të tij, ndoshta e ka pas tjetër mendim për Peter Handken, sepse lufta vet pastaj shumë gjëra evoluan. Edhe çdo kusht tregoi karakterin e vet, portretin e tij. Në lidhje me këtë. Është një lloj devijance, po ta shikosh këtu na pikpamja në kuptimin jo, unë nuk dua të bëj qendrim psikologjik, por në pikpamje historike, domethënë një austriak me origjinë me nën slovene, austriak, domethënë austriakët në përgjithësi janë mbrojtës së Shqipërisë. Po. Ne prej Austro-Hungarisë dhe Italisë kemi këtë çik Shqipëri që kemi tani, se ndryshe mund të vënë gjërat. Dhe ky del në mbrojtje të. Dhe ky del shumë, domethënë del edhe na pikpamja e kështu, Handke është një person që del devijon jashtë masë, jashtë asaj kulturës austriake. Ne albanologët më të mirë kemi austriak apo kështu, pra këtu ka dhe një është dhe një problem devijance duke të i po duhet studiuar edhe problem devijance, pse problem devijance. Duhet studiuar edhe si individ, sepse ky vetë do të thënë nëna që ishte vetvrar, që kanë krijuar trauma në çfarë tha Ismaili aty te fragmenti. Më fal, një minutë. Ismaili në atë tekst që zgjodhi Bujari nga Ram, ky Morto Pam, ka thënë disa ide thelpsore që lidhen me jetën e Handkes, me qëndrimin e tij. Ajo çgreze ka ngrënë, nuk është një gjë e vogël. Ai thot pak më parë kishte gruan e mirë. Dhe thotë detajin tjetër në slovene. Kjo lidhet, po të njohësh jetën e Handkes, edhe veprën e Handkes, di marrëdhëniet e tij familjare me Jugosllavinë, edhe të nënës tij që për herë të parë shkon në 48 mas ikën nga Gjermania dhe Austria, shkon në Jugosllavi, për herë të parë shef deti në Jugosllavi. Pastaj kur ka qenë student, pasi mbaron studimet, bën një udhtim të gjatë në Jugosllavi. Pastaj ditarin e mëvonshëm. Pra ishte lidhur shpirtërisht për Jugosllavi, dakor? Me ili këto gjëra i di. Dhe i thot me qetësinë e tij. Nuk e di është e njëjta grua që e ka denoncuar për dhun apo jo kjo grua? Ajo është. Ajo është ndarë më vonë. Në atë shkrim që thot Ismaili, nuk e vlerëson si shkrimtar, po thot vetëm xhgrejës dhe kanë ngrënë këtë njerëz.
që i bie në qafë dhe mbron një kaos pa drejtë. Këtë po ta dish ta lexosh. Edhe fjalia e fundit që thotë që ndoshta e ka sepse kërkon famën gjithmonë. Ismaili me shumë kursim i ka thënë të gjitha gjërat për të treguar qëndrimin e tij ndaj këtij shovinisti. Teuta Peter Handke, po kthehemi edhe një herë tek. Unë mendoj që është një kampanë alarmi dhe në vetvete çdo kampanë alarmi është diçka pozitive. Prandaj që mendoj që në terma fatgjat, fakti që shikojmë një vlerësim të tillë është pozitive sepse tregon pikëspari që është duke na zgjuar nga një gjumë, jemi duke parë që jetojmë në epokën e dekonstruktivizmit, jetojmë në epokën e fake news, jetojmë në epokën jo më të Obamës. Në fakt, unë po vrisa mendjen pak më parë nëse kjo gjë do kishte ndodhur gjatë presidencës së Obamës. Po çmimi Nobel në fakt, Oslo sepse nuk Obamën... nuk mund ta ndajmë literësinë nga politika. Nuk mund të do të ishte ndoshta një frym tjetër, jo kjo fryma dominancës populiste aktuale. Kjo është absolutisht, domethënë çdo gjë duhet parë në një aspekt politik makro dhe në fakt shikojmë që në nivel global shikojmë një fazë politike të tillë ku jemi duke relativizuar çdo gjë dhe duke ju rikthyer disa nocioneve, cilët nuk janë më klasike. Prandaj që është kjo faza postmoderne, në fakt jemi në fazën ku një nga shkrimtarët, një nga filozofët francezë që studiohet më shumë është Michel Foucault, me veprën e tij Fjalët dhe Gjërat, e publikuar në vitet 20, por studiuar sikur më parë tani, merret parasysh jo vetëm nga sociologët, politologët, por edhe ekonomistët, pikërisht që të mund shikojmë të studiojmë fjalët, pra praktikisht të vëmë në pikpyetje çdo gjë. Edhe në fakt duket pak surreale, duket shumë absurde, duket sikur jemi në një roman të Franz Kafkës, kur mendon që ne kemi jetuar tashmë, jo ne këtu në Shqipëri, por të tjerët, pra jemi in the living times, siç thuhet edhe nga kritikët e tjerë. Dhe është një absurd, dhe pyesin vetëm si ka mundësi që të mund ndodhi një diçka e tillë. Favorizohet? Absolutisht po. Jemi në një epokë ku nuk jemi më politikisht korrekt. Pra nëse gjatë presidencës Obamës kishim qasjen e politikisht korrekt, erdhi një pikë kur njerëzit u thye sepse njerëzit u lodhën me të drejtë. Nuk është se kjo nuk është detyrimisht gjë e keqe, ëh? Kjo nuk është detyrimisht gjë e keqe. Thyerja e politikisht korrekte, thyerja politikisht korrekte nuk është gjë e keqe. Dim nëse përpara ishin të ndrojtur, mund pohonin që ishin me të djathtët, për shembull në Francë pak vite më parë askush nuk thoshte që votonte Le Penin, kurse tani e thon hapur, madje janë edhe krenar. Pra jemi në një epokë tjetër, jemi në epokë kur mund thuhet që po, pse jo, le ta rishikojmë pak historinë. Dhe në këtë kuptim mund të rishikohet edhe ajo çfarë ka ndodhur dhe Peter Handke mund të jetë një sinjal i këtij rishikimi të historisë tonë të afërt të punë. Është një sinjal i qartë. Në Ruci, do kthehem, të lutem, do kthehem pas pak me ty, kam kaluar minutat për pjesën e parë. Kaloj publicitet dhe rikthehemi më njëherë bashkë.